Suzana Rankoviq. Kurrë kjo qytetare e Republikës Kosovës nuk u kon. Gjeneral serb, gjeneral me, me dy yje. Qyre tash zotnia letërnjoftimin e ri të Republikës Kosovës. Se jam i vetmi ministër i punëve të brendshme në historinë e Republikës Kosovës që u ka heq nënshtetësinë atyre që kanë punu për institucionet e sigurisë në Serbi. Në rrugën Armend Qymyri numër 4, mbrapa ETC-s, është e regjistrume Suzana Rankoviq. Kurrë kjo qytetare e Republikës Kosovës nuk u kon. Asnjëherë hiç. Edhe thirrje publike, nëse ka gjakovar, që e den, që Rankoviqi ka prejardhje prej Gjakove, unë ma vetit njeri si thom. Dhe tjetrën, gjeneral serb, gjeneral me, me dy yje, që është edhe ma e rëndë, menoj, edhe për, jo veç për ministrin, menoj është ma e rëndë për mu, si shqiptar i këtij veni, Qyre tash zotnia letërnjoftimin e ri të Republikës Kosovës dhe përfitues i skemës sociale të Qeverisë Kosovës.